Kam 8 vjet që merrem me rrjetet sociale dhe para pak kohës zbulova që një punë të cilën më duheshe 2 orë ta bëja, mund ta bëj vetëm në 20 minuta. Na ndiqni. Nëse jeni të rinj në këtë kanal, mos harroni të bëni subscribe dhe të shkarkoni PDF-n që kam vënë falas në përshkrim, sepse do të flas shumë për rrjetet sociale. Kompania të cilën administroj ka mbi 10 faqe të cilat menaxhon, disa tonat, disa të klientëve dhe bëhen me 10 postime në ditë. Dhe gjithmonë edhe më shumë ka qenë nevoja që të kërkohet më shumë prej meje dhe të kërkohet më shumë prej stafit. Dhe u bë një farë kohë që përpiqesha të vendosja vëmendjen time për të kuptuar se si mundet të arrija të krijoja të njëjtin rezultat me postimet edhe numrin e postimeve dhe shitjet apo reach-et apo komentet apo gjithçka tjetër me më pak kohë. Isha i fokusuar dhe i vëmendjen 100% te kjo gjë dhe kur e zbulova u impresionova çfarë ndryshimi radikal ishte. Pra nuk bëhej fjalë për një rritje me 5%, 10%, po 2 fishim, 3 fishim të rezultateve. E gjitha kjo e përmbledhur shumë pak është krijimi i proceseve dhe rutinave të punës në rrjetet sociale, po jo vetë. Duket shumë e thjeshtë dhe në fakt është shumë e thjeshtë edhe është kundër intuitive për të gjetur, por në fakt kjo është çelësi i kësaj gjëje. Edhe u ta shpjegoj me shumë detaje se si dhe cilat janë ato procese që kanë rëndësinë më të madhe në rrjetet sociale. Megjithatë, në parim dua ta kuptoni që truri është i përbërë nga neurone dhe sinapse, dhe këto neurone dhe sinapse kur neve bëjmë gjëra të ndryshme, ndërmlidhen me njëri tjetrin në shpejtësinë maramëndse dhe japin rezultatin konkret. Nëse neve krijojmë një lloj rrugë për këto neurone dhe informacione që kalojnë nëpërmjet tyre dhe këtë rrugën e përforcojmë gjithmonë edhe më shumë dhe e bëjmë gjithmonë edhe më shumë të njëjtë, atëherë shpejtësia që kalon këtë informacion është shumë i madh dhe i pashpërqendruar nga të tjerat. Ky është çelësi i talentit, që në fakt e kam lexuar tek libri, i cili do e vendos linkun poshtë, por nuk ka të bëjë me çelësin e talentit, zbulimin që bëra, sa ka të bëjë me punën konkrete që un bëja në rrjetet sociale dhe rezultatet konkrete që mua më jepnin duke bërë punë të përditshme me disa orë në ditë. Po e marr një shembull konkret dhe po nis ta zbërthej. Për shembull, ishte një periudhë kur un nisa të bëja analizën e rrjeteve sociale. Kisha një staf i cili merrej me rrjetet sociale, megjithatë si çdo gjë që kompania ime ka bër, ishte e re dhe kërkonte një lloj drejtimi dhe kërkonte impenjimin tim që un t'ju jepja drejtim stafit. Kështu që un isha i vëmendshëm dhe analizoja çdo postim që bëheshe, që duke pasur parasysh që në atë kohë kemi pasur 5 faqe shitjesh online edhe disa blogje edhe disa klientë të tjerë, numri postimeve ishte i madh. Dhe vetëm disa prej faqeve që unë analizoja, kur futesha të analizoja, më donte 2 orë kohë për të kuptuar se çfarë po ndodhte dhe se çfarë drejtimi të merrte direktiva ime. Pra, që i thosha stafit bëj këtë, mos bëj këtë, këtë e ke gabim, këtë bëj kështu, këtë bëj ashtu. I donte 2 orë sepse hyja edhe janë shumë informacione që duhen zbërthyer. Trafiku që këto kanë sjell tek faqet, shitjet që këto kanë sjell tek faqet, reach-i, komentet, ndërveprimi, tipi postimit, kush e ka bërë, etj. Gjitha këto, duke u analizuar se cili me vete dhe se cili në një farë forme, doni një kohë shumë të madhe dhe isha e frustruese një kohë si ishte të bëj. E njëta gjë ndodh me proceset e tjera që do të them më vonë, por në momentin që unë isha të kuptoja që ky lloj pune kishte një proces që kishte të bënte me trafikun, që kishte të bënte me reach-in, që kishte të bënte me shitjen, atëherë unë isha ta krijoj këtë procesin dhe të nisem të jemi vëmendshëm ndaj procesit, me qëllim që sa çdo ditë që e bëja, ta bëja më shpejt. Dhe ajo që ndodhi është që unë tani e bëj çdo ditë atë gjë, po më do vetëm 10 minuta dhe i di të gjitha gjërat që kanë ndodhur ditën e kaluar në rrjetet sociale, pa ndonjë frustrim të madh dhe shumë i qartë për veprimet e radhës që do kem. Si ndodh kjo? Sepse më një herë unë sapo hy, hap të gjitha faqet që janë për të parë shitjet në një sekond shumë të shpejt, hap analytics që shikoj trafikun dhe nis marr Creator Studio ose analytics të rrjeteve sociale të Facebookut dhe Instagramit. Creator Studio është diçka që e ka bërë tani Facebooku, ku ndërlidh edhe Instagramin edhe Facebookun dhe t'jap gjitha të dhënat në një vend. Pra ka thjeshtu punën shumë, sepse atëherë vetëm loading që donte që unë të shikoja postimet ishte shumë e gjatë. Tani është bërë shumë e thjeshtë.
dhe kam kuptuar se çfarë të vejre. Pra me një herë vejre faqe të cilat kanë mbi 40 klikime dhe faqe të cilat kanë mbi 40 klikime. Pra kam produkte të cilat kanë mbi 40 dhe 40. Dhe kam arritur të kuptoj që kjo është strisha mesatare që un kam dhe këtu është ajo që un duhet vejre. Dhe me një herë kur shikoj postime që kanë mbi 40, kuptoj a ka çfarë është ajo që ka pasur impakt dhe nga ato që ka pasur impakt, un sërish shikoj 2-3 elemente të caktuar të cilët kanë impakt. Nuk i zbërthej të gjitha. Dhe në tërësi, me klikimet, me shitjet dhe me reachin, arrit kuptoj në 10 minuta se cili ishte i mirë, cili ishte i keq, ky që ishte i keq, ku e kishte problemin kryesor dhe ky që ishte i mirë, ku e kishte meritën kryesore. Dhe në fund të 10 minutit, marr veprime konkrete, i shkruj kategori menaxherit, i shkruj menaxherëve të rrjeteve sociale, i shkruj marketingut, i shkruj të gjitha për pikat që un kam dhe vazhdoj ditën me qindra punë të tjera. E gjitha kjo ka ardhur si rezultati krijimit të këtij procesit, që bëhet çdo ditë në të njëjtën mënyrë dhe përmirësimit të tij gradual. Dhe duke u bërë rutinë, un tani sa faqe madje nuk e nis dot ditën, nëse nuk e bëj dot këtë. Nëse dikush më thot do pim një kafe në orën 8, un nuk e bëj dot, se 8 me 8:10 un kam planifikuar një vëmendje ndaj kësaj gjëje dhe më duket si konfuze dita nëse nuk e bëj. Ama un sa hy, më njëherë gjitha veprimet në kompjuter janë automatike dhe koha shumë e shpejtë. Është njësoj si, po themi, kur ju keni udhëtuar në një vend të veçantë, që ishte i veçantë në një moment dhe tani që e keni bërë me qindra herë. Atëherë ishit kujdesshëm ose hatave këmbën këtu, apo kujdeset e kjo kthesa mos del në një makinë, apo diçka tjetër, kurse tani jeni pam shpejt, ecni, e dini, këtu s'do ketë gjak, këtu ka gjë, këtu është një qen, këtu është diçka tjetër, sepse keni krijuar procesin në trurin tuaj dhe keni krijuar një lloj repeticioni përsëritje i cili ja mundson të bëni në mënyrë në subkonsciencë dhe me shpejtësi shumë më të madhe. Tani në rrjetet sociale kjo gjë është shumë e nevojshme dhe janë disa elementë që duhen bërë më patjetër sepse kanë edhe shumë faktorë të ndryshëm. Pra, nëse ecim në rrugë, neve e dim që kjo është rruga, e dim që te Zoguzi ka trafik në kthim, e dim që këtu te Dogana është tmerr, kështu që e dim orarin edhe dim ca gjëra, po janë pak element. Kurse në rrjetet sociale është jashtëzakonisht shumë. Janë tipologjia e produkteve është i madh, sidomos për neve që menaxhojmë shumë për klientë të tjerë apo për 20.000 produkte, shumë llojshmëria e rezultateve është i madh, mund të ketë komente, mund të ketë reach, mund të ketë engagement, mund të ketë trafik, mund të ketë shitje, mund të ketë lloj-lloj gjërash, mesazhe, nuk e di, foto, klik apo gjëra të tjera dhe bëhet konfuze duke qenë se janë aq shumë. Kështu që un kam parë se si mundet ta bëj dhe të ndërtoj procese të cilat japin rezultate dhe një nga 8 ditët e trajnimit që un bëj për kompaninë dhe për stafin është pikërisht ndërtimi i proceseve dhe kam parë që ka pasur një rezultat të jashtëzakonshëm tek të gjithë. Po përmend vetëm disa prej proceseve që janë shumë të rëndësishme dhe shpresoj që me kalimin e kohës t'ju tregoj më shumë për secilin prej tyre. Procesi i parë siç thash është analiza. Çdo ditë duhet bërë një analizë për rrjetet sociale. Janë shumë element, shumë zhvillime të përditshme që pa atë do ngeleni mbrapa. E dyta është kalendari. Pra duhet të keni idenë se çfarë ndodh, çfarë të postoni, sepse pa kalendar e shoh që frustrimi më i madh i njerëzve është çfarë të postoj tani. Po çfarë të postoj tani? Po të postoj këtë apo të postoj atë? Dhe duke qenë se ka shumë gjëra, gjëra që ke bërë, gjëra që do bësh, po se di cilat do bësh, ngelesh. Dhe ka njerëz që rrin 20 minuta për të menduar çfarë do bëjnë dhe te kursi më ka rastisur që ka njerëz të cilët rrin 20 minuta dhe s'bëjnë fare postim se nuk bindën që duhet ta bëjnë atë postimin. E gjitha kjo zhduket nëse ke një kalendar. Dhe duke bërë kalendarin ti e di këtë do postoj këtu sepse ke një plan paraprak. Dhe kalendarin nëse thjesht do bëhet për të qenë kalendar, siç e kemi bërë ne në fillim, sepse e dinim që duhesh e bërë dhe thjesht e bënim, nuk ka vlerë, më mirë mos e bëj. Por në qoftë se bëhet me një strategji dhe me një objektiv të caktuar, atëherë ti i qartëson gjithë gjitha këto dhe e kupton që më një herë mundet të dish se çfarë ndërveprimi të bësh next step. Pra, duke e ditur që këtë javë kam strategjinë, ti tregoj për shembull këtë javë tek Aladini kemi produkte për flokët dhe ne kemi me qindra produkte për flokët, por ndërkohë kemi me mira produkte të tjera. Dhe është e pamundur që ne t'ju tregojmë me rrjetet sociale sa shumë gjëra kemi tek Aladini dhe kemi vendosur që kjo javë do jetë fokusuar tek flokët dhe 20% e postimeve e dim që është për flokët. Aman është 30% e postimeve tjera që kanë një strategji dhe pozicionim që duhet bërë. Të gjitha këto marrin sens kur bëhet një kalendar javor dhe ne e dim se çfarë do ndodhë gjithë javën në këtë. Në fillim krijimi i kalendarit është konfuz, është stres, është o bobo, çfarë të bëj, si ta vej, etjera etjera. Tani kalendari është 5 minuta. Pra nëse ne përpara donim 1 orë, 2 orë të bënim kalendarin javor, tani është 5 minuta. Pse?
sepse kemi qartësuar elementët që ndikojnë në krijimin e kalendarit, që është strategjia, objektivat, tipet e postimeve dhe fokusin që do kemi neve këtë javë. Duke marrë parasysh në gjitha rastet pozicionimin që ka të bëjë me elementin tjetër të procesit, por duke i ditur këto katër elementa, neve madje gjatë kohës që jemi duke analizuar kalendarin e javës kaluar, më njëherë bëjmë rregullimin, ato që kanë qenë të postuar kanë pas produktivitet, ato i vendosim tek java e ardhshme më shpesh, dhe ato që s'kan pas produktivitet ose i ndryshojmë tek java e ardhshme ose i heqim fare. Dhe sigurisht ndryshojmë produktin apo fokusin apo ato që thash në lidhje me strategjinë. Procesi tjetër që është shumë i rëndësishëm është procesi postimit. Pra, postimi në vetvete, pavarësisht se ne gjithmonë kemi një proces, duhet kuptohet çfarë është ky proces. Dhe në momentin që ju do bëni proces, do kuptoni që pyetja e parë që ju duhet të jepni përgjigje që asnjëherë pothuajse nuk i jepni përgjigje me, nga eksperjenca që kam parë me 10 njerëz që kam kaluar nëpër trajnimet e rrjeteve sociale është që nuk e dini se çfarë tipi postimi është. Çfarë tipi postimi është? Çdo lloj postimi ka metodologji ndryshme të ndërveprimit. Dhe janë 5 lloje postimesh. Postimi për të rritur shitjet, postimi për të rritur ndërveprimin me engagement që quhet, postimi për të rritur fansat, postimi për të rritur trafikun dhe postimi për të rritur reach-in, pra arritjen e njerëzve që mbulojnë edhe që e shikojnë. Të pesta këto lloj postimesh kanë mënyrë ndërveprimi ndryshe. Postimi për shitje duhet të dishmë patjetër cili është call to action, cili është benefiti, cili është problemi i klientit. Postimi për engagement duhet të dish se çka ka qef të flas konsumatori juaj. Dhe gjithë procesi që ju do krijoni për postimin do jeti till që do kuptohet edhe do bëhet shumë më i lehtë. Unë për shembull tani mund të bëj 3-4 postime në 20 minuta, ndërkohë njerëzit ju duhet bëjnë një postim në të paktën 20 minuta në përgjithësi. Pse? Sepse më njëherë sa nis postimin e di se çfarë tipologji duhet, e di se çfarë procesi prap ka secili prej postimeve dhe vaproj me të tjerat. Proces tjetër të cilin e kam vënë që ka pas rezultat shumë të madh është procesi live-it. Pra, sot më duket se janë ca shifra nuk po i them, po ekstreme të kohës që shikohet video në Facebook edhe Instagram, dhe këto po japin gjithmonë edhe më shumë rëndësi. Dhe live-i ka një karakteristikë që si thosh Facebooku dhe Instagrami japin push sepse duan që të rritet ndërveprimi dhe të shikojnë njerëzit me këto për t'u marrë audiencë televizioneve. Dhe kur e bën live-in, shumë shpesh e bën live-in edhe aty mbaron. Po ndërkohë, në momentin kur e bën në proces, di se si do bëhet skenari, di se si do bëhet teaserat që ti bësh njerëzit ta ndjekin, di se çfarë do bësh gjatë videos që ti bësh njerëzit të ndërveprojnë dhe di se çfarë do bësh pas videos që ta arrisësh efektin e live-it, mund të shkojë nga 100 veta që ta shikojnë në 5000. Pra, e ndryshimi është kolosal, thjesht sepse live-i, kalimi live, kalon një proces konkret i cili analizohet, bëhet rutinë dhe përmirësohet vazhdimisht. Vetëm me këtë dhe kjo është nga faktet që ka ndodhur, pra në të gjitha rastet që mua më ka ndodhur një gjë e tillë, kjo ka sjellë rezultate shumë të mëdha. Proceset e tjera mund të jetë produkt i ri, ofertë e re. Pra një produkt i ri mund postohet, doli produkt i ri, po ndërkohë nëse bëhet një proces që do të thotë kur jete magazina i bën një foto ose kur je jashtë shtetit, jete furnitori i bën një foto, apo nisën bën pyetje për njerëzit, apo nisën me review nga njerëzit, apo bën disa gjëra të tjera dhe pastaj e nxjerr dhe vapron me oferta, rezultati është nga mund të ndodhë që të shitet ndonjë në të shiten gjitha sasisë që ke marrë në dispozicion. Dhe të ti kjo është më shumë e lidhur me e-commerce-in, por çdo biznes dhe biznesi juaj apo bizneset të tjera mund të kenë tipe të ndryshme procesesh që duhet të ndërtojnë. Pra, varet nga tipologjia e biznesit, mund të kesh një klinik, mund të kesh një berberant, mund të kesh, nuk e di se çfarë mund të kesh, por çdo gjë që duhet të kesh, ti ke procese të ndryshme që duhet i bësh. Dhe në qëse e bëni këtë proces, atëre rezultati do të rritet jo me 10%, jo me 20%, po me 3 fish, 4 fish, 5 fish. Dhe këta e kam provuar vetë me eksperiencën time shumë vjeçare. Në qëse ju kini një mendim ndryshe, apo në qëse kini sugjerime tjera për të bërë, mos hezitoni të komentoni dhe të jep një opinionin tuaj, është gjithmoni mirë pritur dhe gjithmon do përpiqem që t'ju kthej përgjigje. Na ndiqni video dhe radhës.